Gjona bë. Që preferonte një emër tjetër, kishte emër tjetër favorit kreu i spak në këtë proces. Një emër i pa... Nuk kishte emër i Prodës. I pa akuzuar kur për marrëdhënie me jo të nishme. I pa marrë telefoni, i pa marrë shtëpi dhurat, tjera, tjera. Pra, ka pasur dhe preferencët tjera, ka pasur dhe kandidat tjera të cilët kanë qenë të preferuar dhe ndoshta edhe më të mirë. Por si mund të marrësh kandidatin që është akoma në tim, që s'ka as rezultat për të na thënë. Nuk merret ai, ti thuat, ky ka qenë drejtor këtu. Ka këto rezultate? A është e shpjegueshme në drejtësia dhe nxitimi për të zgjedhur këtë emër? Ishte transparent procesi. Po sigurisht. Pra do duhej të pyetej secili kandidat për gjithë kontributin që ka dhënë, për gjitha rezultatet që ka patur dhe të pyetej për gjithë marrëdhëniet e tij në raport me organizatën e policisë. Dhe unë prandaj insistoj shumë te procesi. Nëse më lejon zonja Alishani, ideja është këtu. Policia e shtetit sigurisht që ka patur problematika gjatë gjithë kohës ndër vite për lidhje të eksponentëve caktuar ose zyrtarëve caktuar me krimin organizuar. Kthehemi tek rasti konkret. Në fund të muajit korrik të këtij viti, prokuroria e posaçme firmosi një numër shumë të lartë të urdhër arrestesh për një nga organizatat më të rrezikshme kriminale në vend. Bëhet fjalë për një organizatë kriminale që drejtohej nga dy vëllezër, Franz dhe Hajdar Çopja, njëri prej cilëve është ekstraduar me shumë bujë nga Dubai në Belgjikë, për shkak se autoritetet belge e kërkonin me çdo kusht për një vrasje të kryer atje, pra urdhërim për një vrasje të kryer atje. Ndërkohë që vllai tjetër vjen të jetë Hajdar Çopja ose Dari Elbasani, siç një jetë ndryshe, vjen të jetë ende në Dubai dhe ende i pa ekstraduar në drejtim të Shqipërisë. Kjo organizatë kriminale kishte vënë në shënjestër grupimin kundështar të Erjon Alibejt, një zanafill e nisur për shkak të një humbjes së një sasie droge në Britaninë e Madhe shumë vite më parë, në 2018-ën ndodhi ashtu quajtura masakra e Bradasheshit ku u vra kreu i grupit kriminal Alibej, Endrit Alibej ose siç njihen ndryshe Tarzani, Gjagjaj ti Arben Dylgjeri dhe një shtetas turk. Dhe nga kjo ngjarje, të dy organizatat mafioze filluan spastrimin e antarve të njëra tjetrës. Nga njëra anë ishte grupimi Alibej që vrau një pjesë të madhe të personave që dyshoj që këshin marrë pjesë masakrën e Bradasheshit, nga në tjetër, vlezi Qopja, përveç se dyshoshin për trafikimin e tonelatave drogë nga Amerika Latine në drejtim të vendeve të bashkimit Europian, me bazë kryesisht në Belgjikë dhe mbretërinë e bashkuar, një herazi ata kishin urdhëruar 7 vrasje si pas prokurorisë posaçme në Elbasan dhe qytete tjera, dhe nuk janë vetëm SKCC provë, sepse SKCC në vetë vete një biset nuk konsiderohet nga SPAK një provë, por janë dëshmitë të penduarve drejtësisë si që është rasti Nureddin Dumanit, janë dëshmitë të një të penduari tjetër të drejtësisë si që është Klevis Salla apo Giuliano Hoxha. Dhe, pra një konglomerat provash. Janë shumë prova të cilët zbërthenin jo vetëm këtë organizat shumë të rrezikshme kriminale, sa i përket 7 vrasjeve, 10 atentateve të mbetura në tentativë, planet e tyre ishin mizore për shkuar deri aty sa mund të shpërthenin me eksploziv edhe çelitë para burgimit për të vrarë kundërshtarin e tyre Erjon Alibej deri në 5 kg tritol. Mendoni më pas ta ekzekutonin përmes dronit duke çuar deri në 15 kg tritol, ofronin deri në 15 milion euro për kokën e tij. Domethënë, ishte një organizatë, të dyja ishin shumë të ashpra. Në momentin që është momenti që implikon emrin e Prodës me familjen Çopja. Në momentin me organizatën kriminale, jo familjen. Në momentin që u firmosën urdhër arrestet, kishte një detaj shumë interesant përveç këtyre ngjarjeve, Çopajt dyshoheshin që kishin pastruar para në miliona euro dhe ishte rasti parë që kishin investuar në miliona euro lingota ari. Ishte nga ato rastet klasike që ne nuk e kishim hasur më herët. Në momentin që pjesa më e madhe antarëve të këtij grupi kriminal përjashto ato të cilët ishin ndërkohë të arrestuar ose të identifikuar që ndodheshin në Dubai, pra pjesa që ndodhej brenda vendit nuk u arrestua, SPAK ngriti dyshime se mund të ishte dekonspiruar aksioni nga zyrtarët e policisë apo nga vetë struktura e posaçme. Dhe në këtë kuadër, lajmi është raportuar gjysmak, nëse mund ta them kështu, me gjithë respektin që kam për kolegët, nuk i është marrë telefoni vetëm zotit Proda, i është marrë të gjithë zinxhiri drejtues të policisë së shtetit, i është kontrolluar telefoni, i është marrë edhe agjentët e byrosë kombëtare të hetimit, përfshirë edhe zotin Proda. Dhe kjo ngjarje daton në cilin vit? Kjo ngjarje daton në fund të muajit korrik të këtij viti. Çështja është që ministri i Brendshëm dha një deklaratë të pavërtetë sipas meje dhe prandaj mua më shqetëson sërish kjo gjë. Pa e paraqitur zotin Prota, zoti Prota mund të mos ketë lidhje dhe mund të rezultojë nga hetimi që është tërësisht i pastër, mund të rezultojë që nuk ka patur kur lidhje me këtë grupim apo nuk e ka dekonspiruar dhe un jam e prirur të besoj një hetimi
tërësor dhe të plot. Megjithëse është në vim dhe kemi skepticizmin e dyshimeve tona, po ku është qëndrimi i pavërtetë i ministrit? Ja, thuajte ministri Hoxha, ministri i Brendshëm Zoti Hoxha tha që ne kemi marrë konfirmimin nga të gjitha institucionet. E vërteta është që SPAK-u në këtë moment që ne flasim, ende nuk ka një përgjigje zyrtare dhe nuk i ka përfunduar hetimet.